Nu pse do të shohim se si përfaqësuesi i lëvizjes fetare Bashkoh që po proteston për ndërtimin e qamisë së re në Prishtinë u vesh mediave, dhe sa gjëra çato vet nuk i kanë thënë asnjëherë dhe shohim se me çfarë ata nuk duan të asociohen. Të media që i kërkuam me erët do t'i lumë me kash. Do i thënë, i një Afrikën Zotit. Më shkruni për njerës. Më shkruni për ogjëllarë tonë. Se ata jenë terrorista, apo jenë radikal, apo jenë kështu. Ju lusë, ju jeni për ta bartë amanetin. Nga popli, deri te organet më lartë. Kështu që, të regonë të vërtetë në vëllëzën. Po si vje marre, me të regu se këta jenë babqyshje, qyshje, vlojë, jo në këtu. O lëzë, mështë i vjen marë, ju i për drejtojmë. Nuk jemi ardhë nga, nuk jemi ufa. Po kërkojmë në gjami, po e shas pak, nuk jemi ufa. Nuk jemi ufa. Nuk jemi ufa. Nuk jemi ufa.